Baba, ta shoh dritën. Kështu titullohet poezia e ardhur nga poeti i mirënjohur vlonjat Albert Habazaj. Sa herë si fëmijë vij tek shtëpia e madhe, ulem kutire me tre dega rrushi në dorë. Më zë malli t'i them dy fjalë në heshtje, edhe pse flokët më janë mbushur me borë. Edhe një gotë qelqi me raki nga jotja, aty ta lë, ku ka çelur edhe një trëndafil, kaq vjet boshuar kanë ngelur koshat, kaq vjet mbi trëndafil këndon një bilbil. Rakia e rrushit që ti bëje qe mjaltë, se ti me miqtë e ktheje dhe çelje pranverë. Nga damixhanët që ke lënë, pi pak. E vij tek ti poshtë hardhisë, ky ritual çdo herë. 13 qershori yt. Më dritërim shpirtin, më bën të dobët, lëmsh e gur gërxh në grykë. Të kisha mësues e vëlla të madh, të kisha. Kujtime nëpër lot malli i rëndë mbi lag sytë. 17 vjet pa ty baba, po me emrin tënd, Si firmë të denjë drite që len hapësirë. Kur tek ti vij, fëmijë ndihem me tërë mend. Si zog më rreh zemra e ta shoh dritën, o baba më i mirë.